shumë të historisë së një populli, janë edhe figurat historike. Ato kontribuan për ruajtjen e vlerave dhe të traditave të kombit tonë. Larmin e figurave të shumta që kanë lënë gjumë në historinë e Shqipërisë, kam zgjedhur këto figura. Ato të presin ty. Gjergj Kaseroti Skënderbeu lindi në Dibër më 6 maj të vitit 1405. Vdiq në qytetin e Lezhës më 17 janar të vitit 1468. Ai jetoi 62 vjet. Skënderbeu personifikon një epokë të tërë të historisë kombëtare të shqiptare. Luftën një shekullore kundër pushtimit Osman. Ai është heroi ynë kombëtar. Në mohëheshin e tij, lufta e shqiptarëve u mbyll në një shkallë më të lartë. Në kushtet e pabarazisë së theksuar ndërmjet forcave osmane dhe atyre shqiptare, Skënderbeu përpunoi strategjinë dhe taktikën e tij luftare. Në bazën së cilës qëndronte mendimi se fitoria nuk mund të varet nga numri ushtar. Ai e mbante armikun në alarm të përhershëm. I priste rrugën e fuqizime dhe pas e kështë e futur në kurth, e i godiste me sëmëna të fuqishme e të befasishme. Ismail Keqi Mali ka lindur në Vlorë është nga figurat më të rëndësishme të shtetit shqiptar. Ishte veprimtari i çështjes shqiptare, është themeluesi i shtetit shqiptar dhe thimëtari i parë i deklaratës së pavarësisë. Ismail Keqi Mali njihet si kryeministri i parë i Shqipërisë. Ahmet Zau ka qenë mbreti i bardhë i fundit i shqiptarëve. Mbretëria e tij zgjati 11 vjet. Ai ka dhënë kontribut për krijimin e administratës shtetërore dhe vendosjen e marrëdhënieve diplomatike. Leku shqiptar është futur për herë të parë në përdorim nga Ahmet Zogu në vitin 1924. Në qendrën e studimit në Shkollën e Peterburgut, do të veçojë rolin e një prej figurave më të shohura të botës shqiptare, Peterburgut. Ai lindi në ujë të bardhë të matit. Ishte autodidakt dhe arriti të pajisje me një kulturë të mirë për kohën e tij. Është një figurë e shquar që me veprën e tij gjallëroi më tej traditën kulturore shqiptare. Historia e Shqipërisë përfaqësohet edhe nga shumë figura të tjera shumë të rëndësishme, veprimtaria e të cilëve ka qenë një kontribut i rëndësishëm për ekzistencën e shtetit shqiptar.